Përshëndetje të dashur nxënës. Kënaqësi të takohemi përsëri. Sot me ju jam unë mësuesja belgizare Hyseni Kryeziu. Dhe nga lënda njeriu dhe natyra, për klasën e dytë do të zhvillojmë njësinë mësimore lëvizja e trupave në tokë, në ujë dhe në ajër. Këtë njësi mësimore do ta gjeni në libra tuaja faqe 36. Unë e di se tashme kemi mësuar për levizje të ndryshme të trupave në natyrë. Sot, do të mësojmë për levizjen e kafshve, se ku levizin ato dhe si levizin, shpejt apo nga dalë, cilat levizin në ajerë, cilat levizin në ujë dhe cilat levizin në tokë. Unë e di që keni hulumtuar dhe keni eksploruar shumë për kafshët, i doni shumë ato. Por çka dini më shumë për kafshët? Çfarë bëjnë kafshët? Apo çka janë kafshët? E para që na bie në mend është se kafshët janë qenie të gjalla. Mandej, kafshët lëvizin edhe ushqehen. Mandej, kafshët janë disa të egra, pra kemi kafshë të egra. Disa kafsh janë më të shpejta. Disa kafsh jetojnë në tokë. Dhe disa kafsh të tjera jetojnë në ujë. Pra, është e vërtet të gjitha këto që i lexuam dhe po i shohim në ekran. Kafshët që lëvizin në tokë janë, ne kemi zgjedhë një grup të kafshve të egra, ku ju sigurisht që i njihni shumicën prej tyre. E para që na bjen sy në të majt, është gjirafa me qafën e saj karakteristike shumë të gjatë dhe që neve na pëlqen shumë. Mandej kemi elefantin, luanin, mandej kemi zebrën, drerin, e tjera. Të gjitha këto kafsh janë kafsh që lëvizin në tokë. Po ashtu, kemi zgjedhë dhe një grup të kafshëve shtëpiake. Edhe këto kafsh të gjitha lëvizin në për tokë. Do me thënë, lëvizja atyre është në tokë. Kemi lepurushin, delen, lopën, kalin, gomarin, gjelin, pullën, derin, macjen, qenin, e tjera. Mandej po shohim një kafsh shumë të shpejt dhe shumë të rrezikshme, por që neve na pëlqen të shohim se si ai ecën apo vrapon kaq shpejt e ai është gepardi. Dhe në fund po shohim një kafsh tjetër, hapat e të cilës mund t'ja numrojmë dal nga dal. Ajo është breshka. Sigurisht se cilin nga ju të dashur nxënës e njihni breshkën. Njësi jam simore që do të realizojmë sot titullohet Lëvizja e trupave në tokë, në ujë dhe në ajër. Fillimisht do të lexojmë pjesën të shkruar, mandej do të shohim edhe fotografitë tjera dhe do të plotësojmë hapësirat e zbrasta. Jeni gati të lexojmë? Fillojmë. Ndër kafshët më të shpejta në planet janë gepardi, delfini dhe shqiponja. Në fotot poshtë, vendosni emrat e sakt për se cilën kafsh. Ndërsa ndër kafshët më të ngadalshme janë breshka, krimbi dhe krimili. Pra të dashur në zënës, si që po e shihni edhe ju, kemi kafshë të ndryshme, ku emrat e të cilëve mungojnë.
Ne, në hapsirat e zbrasta do t'i vendosim emrin e se cilës prej tyre. Sigurisht e shihni që ajo që fluturon në ajër dhe që është simbol i kombit shqiptar, është një shpend shumë i bukur, shumë i fuqishëm, shumë i dashur, shumë i shpejt, e ajo është shqiponja. Pra, shqiponja është ndër shpendët më të shpejta që fluturon në ajër. Mandej në tokë, e njihni figurën e kafshës që ecë më së shpejti në tokë, apo që i ka lëvizjet edhe vrapimet më të shpejta në tokë, është gepardi. Është ajo kafsha që e thamë edhe më herët. Mandej në ujë kemi delfinin. Është një kafsh shumë e bukur që na pëlqen jashtëzakonisht shumë. Me një lëkurë shumë të mirë, me një pamje shumë tërheqëse, delfini gjithmonë na bën për vete çdo herë që e shikojmë, qoftë në televizor, qoftë direkt apo drejt për drejt. Kurse më poshtë kemi tri kafsh të ngadalshme. I pari, sigurisht ju kujtohet me shtëpizën e tij që e merr gjithmonë me vete, është Kërmilli. Kafsha dytë nga dalshme është Breshka. Kurse tjetra edhe më nga dalshme është Krimbi. Pra, përsërisim edhe njëherë, kafsha më e shpejt në ajer është Shqiponja. Mandej, në tokë kemi gepardin. Në ujë kemi delfinin. Kurse ato më të ngadalshme janë Kërmilli, Breshka dhe Krimbi. Tani kemi disa fotografi të kafshëve të ndryshëm. Kemi peshkaqenin e madh. Mandej ylli i detit i cili jetë shumë ngadalë. Mandej kemi kalin e detit i cili ec gjithashtu nga dal. Mandej kemi skiftierin e hirt i cili është shumë i shpejt. Kemi një lepur i cili na pëlqen shumë, po asesi nuk mund ta zëm sepse ai ec shumë shpejt. Edhe në fund kemi delën e cila është një kafsh shtëpiake, e but, e dashur dhe lëvizja saj është e nga dalt. Dhe të dashur nxënës në fund të shohim sa kemi mbajtur mend nga ato që i mësuam më lart. Sa kemi mbajtur mend për balenën, për shqiponjën dhe për breshkën. Ne do të plotësojmë një tabel me shenjat plus dhe minus. Ku shenja minus do me thënë që nuk është e vërtet atë që e lexojmë. Kurse shenja plus do me thënë është e vërtet. Shohim shembullin. Balena fluturon. A është vërtet që balena fluturon? Jo, kemi shenjën minus. Po, a noton balena? Balena noton, kemi shenjën plus. A ecë nga dal balena? Çka mendoni ju? Cilën shenjë do ta vendosim këtu, plus apo minus? Minus. Pra, balena nuk ecë nga dalë, por ajo ecë shpejt. A ka pupla balena? Jo, kemi shenjën minus. Mandej, do të flasim për shqiponjën. Po shqiponja fluturon? Po, kemi shenjën plus. A në tonë shqiponja? Jo, kemi shenjën minus, sepse shqiponja nuk noton. A ecë nga dalë shqiponja? Jo. Minus. Po a ecë shpejt? Apo fluturon shpejt? Po.
A ka pupla shqiponja? Po. Kurse pjesën tjetër, për breshkën, do t'a plotësoni ju në mënyrë të pavarur në shtëpi. Të dashur nxënës, unë e di se e keni ditur që disa kafsh ecin më shpejt dhe disa më ngadal, por për ndonjërën që ju nuk e keni ditur, i mësuam sot. Kaq ishte për sot, deri në takimin e radhës, mirë pafshim.